Ekzekutohet në prishet e Kalkidikis një shtetas shqiptar i Maqedonisë së Veriut, Orhan Bajrami, 39 vjeç, ishte duke kaluar pushimet në prishet greke të Kalkidikis kur u shëllua për vdekje nga dy persona që lëvisnin me motor. Bajrami njihej me Nov Konoki dhe si një biznesmen i lojrave të fatit të Maqedoninë e Veriut. 39 vjeçari u shëllua fare pranë vilës që kishte marrë me qira në Kalkidiki, teksa përveç tij mbeti i plagosur edhe një mik i tij që shoqëronte në ato momente. Mediat greke bëjnë me dije se dy autorët dyshohet të kenë qenë vrasës me pagesë, pasi kishin studiuar mirë lëvizjet e Bajramit, dhe pasi zbrazën breshërinë e plumbave u larguan me motor duke humbur gjurmët. Orhan Bajrami kishte edhe precedent të mëparshëm penal, teksa bëhet me dije se ishte mik dhe bashkëpunëtor i ngushtë i jeton Krivanjevës, i cili u ekzekutua disa muaj më parë në Shkup. Edhe vrasja e Krivanjevës dyshohet se lidhet me biznesin e lojrave të fatit, teksa policia nuk ka arritur të zbardhë dhe të identifikojë autorët apo porositësit.